Vdekja e dizajnerit Festimi Sufi më 9 maj në banesën e tij në rrugën B tronditi mbar opinionin publik. Sot, raporti mjekoligjor i rastit i Sufi i është dorëzuar prokurorës përgjegjëse. Raportohet se raporti detajon se viktima kishte 7 plagë në trup të shkaktuara në zonën e qafës dhe fytit. Insajderi nga burimet e veta ka mësuar se 5 plagë janë të lehta dhe 2 më të rënda rrjedhimisht fatale. Një familjare e dizajnatorit të ndjerë ka mohuar kategorikisht që ai të ketë kryer vetvrasje. Ajo tha se familja e saj nuk kanë pranuar ende raportin zyrtar të autopsisë, ndërsa theksoi se të gjitha informacionet që kanë marrë deri më tani i kanë mësuar përmes mediave. Ajo ka thënë: "Absolutisht jo, nuk i ka dhënë fund jetës së tij. Festimi që njohim ne, kjo është krejt e dyshemt, me 7 plagë është e pamundur të kryhet vetvrasje. Përmes mediave kemi kuptuar sepse s'kemi pranuar ende asnjë raport. Më e rënda është që është trajtuar në mënyrë shumë të keqe dhe janë thënë shumë fjalë që nuk kanë përkit me karakterin dhe dinjitetin e tij. Vetvrasja, se është thënë që ka ndodhur, është jashtëzakonisht e rëndë për neve, por në të njëjtën kohë dhe dhuna që është përmendur ndaj bashkëshortës së tij, po na del që nuk është e vërtetë." E pyetur nëse ka pasur ndonjë kontakt me Rina Malokun i Sufi, ajo ka thënë se nuk kanë pasur asnjë kontakt me bashkëshortën e të ndjerit. Sipas të njëjtave burime të insajderit, partnerja e Sufit, Rina Maloku, është parë me një thyrje në dorë edhe në momentin kur ka kërkuar ndihmë në një ordinancë private afër banesës së tyre, pasi ajo kishte plagë në të dyja duart.